Zëri i rinis. Krishti do të shkojmë me krah, do themi predikim që zili na fal, na preqi dhe u me dëshirë të zjarë, dhe ne unisëm me agimin në mëngjes. Të dashur dëgjues të Radios Ngjallja, jeni në FM 88.5 MHz në Tiranë dhe Durrës, FM 88.7 MHz në Korçë, FM 93.4 MHz në Elbasan, FM 98.7 MHz në Fier. Gjithashtu mund të na ndiqni në faqen e websajtit radiongjallja.org. Në emisionin e sotëm do të flasim për jeta dhe bota rinore, parat në duart e të rinjve. Jeta dhe bota rinore. Në shumë raste të ndodh që jetën ta personifikosh me rinin. Dikush mund të pyes, përse? Përgjigjet mund të jenë nga më të larmishmet, por unë do të mundohem të shtjelloj timen. Koncepti i jetës është një ndër konceptet më të gjerë që mund të ekzistojë dhe nisur nga kjo, fraza ime e parë mund të tingëllojë paradoksale, por në të vërtetë nuk është ashtu. Nisur nga vizioni i gjerë që jeta përfshin, do të thoja që ajo ka shije të ndryshme, dhe unë kisha parasysh shijen e saj më të mirë, kur e personifikova me rinin. Nuk është gjithmonë kështu. Një nga karakteristikat e jetës është befasueshmëria e saj. Ajo mund të shfaqë një fytyrë tjetër në një moment kur ti nuk e pret. Dhe kjo besoj ju ka ndodhur të gjithëve. Nisur nga kjo karakteristike saj, shpesh herë jeta më ngjan me detin, i cili në vështrim të parë është shumë tërheqës, me qetësinë e tij, thellësinë, madhësinë, pafundësinë që e karakterizon. Ky burim kaq i madh frymëzimi, sidomos për rinin dhe një kohësisht një burim i veçantë kënaqësie si fizike ashtu edhe shpirtërore, në një moment të caktuar, të papritur, e humbet qetësinë e vet dhe shndërrohet në një burim të konsiderueshëm fatkeqësish. Ata që nuk e parashikojnë dot këtë gjë, janë të destinuar të mos i përballojnë ashtu siç duhet këto shuplaka. Deti me dukuritë e tij është një paralelizëm tipik i jetës. Ndoshta më i godituri, duke u nisur nga më sipër, është normale të mendosh që njeriu duhet të ketë një strukturë të përcaktuar, në bazë të cilës do të ndërtojë jetën e vet. Është pikërisht kjo strukturë e cila do ta ndihmojë për të kaluar periudhat e thatësirës shpirtërore, morale apo materiale, por që do ta ndalojë gjithashtu të fluturojë shumë lart në momentet e lumtura. Pavarësisht nga kjo që sapo parashtrova, një pjesë e konsiderueshme e njerëzve mbështesin mendimin, sipas të cilit jeta duhet gëzuar në rini, duke pasur një koncept shumë sipërfaqësor dhe të gënjeshtër për gëzimin. Ky mesazh është shumë i përcipt, sipërfaqësor deri në ekstrem. Nisur nga vetë karakteristika që pasqyron jeta, qoftë edhe në moshë rinore, duhet të ketë synime dhe qëllime për të arritur, sepse vetëm në këtë mënyrë, njeriu arrin të kultivohet shpirtërisht, psikologjikisht edhe intelektualisht. Qenia njerëzore, nga vetë mënyra e krijimit të saj, karakterizohet nga kërkesa të pafundme dhe në momentin kur ato e zaurohen të gjitha, ngelet e zbrazët dhe dal nga dal bie në një rënje të tmerrshme morale dhe shpirtërore. Duke qenë her pas here viktime këtyre lojrave të rrezikshme të jetës, shpesh herë mund ta zë veten time duke menduar se çfarë ironie të tmerrshme e fatit ekziston. Dikush mund të pyes, çfarë janë këto lojra të rrezikshme? Ose më saktë, ku qëndron konkretizimi i tyre? Dhe përgjigja ime do të ishte: hidhni një sy rreth e rrotull, të shfaqen dy tablo të kundërta. Tabloja e parë pasqyron një grup njerëzish, grupin më vital, që jetojnë gëzueshëm, hareshëm, pa e vrarë mendjen për asgjë. Jeta është një mrekulli që nuk duhet çuar dëm me anë të paragjykimeve të kota, mendimeve dhe detajimeve të ndryshme për gjithçka. Këto e vrasin bukurinë e jetës, larminë e kënaqësive që ajo të ofron. Ti vetëm shijoji ato dhe kaq, asgjë më shumë. Ky është një mesazh i shumë pritur dhe i shumë dëshiruar nga të gjithë. A mbaron gjithçka me këtë mesazh? Përgjigjen e jep tabloja e dytë.
që në dallim nga e para nuk karakterizohen nga ngjyrat e ndezura. Tek tabloja e dytë, mbretëron vdekja me të gjitha pasojat e saj të tmerrshme. Nuk dua që dikush të mendoj që jam duke folur për vdekjen fizike. Vdekja, ashtu si edhe dukuritë e tjera karakteristike të jetës, përfshin shumë aspekte. Ajo mund të jetë si fizike ashtu edhe shpirtërore. Mendoj që rinia në kohët e sotme ka provuar mjaftueshëm shijen e këtyre dy aspekteve të vdekjes. Është një tragjedi e tmerrshme që unë po mundohem ta përmbledh me pak fjalë. Thelbi i kësaj tragjedie qëndron tek fakti që rinia, mosha më e bukur e çdo njeriu, është e mbushur me ëndra, dëshira, vizione të gjera për të ardhmen dhe në momentin kur ato nuk realizohen, për një arsye ose për një tjetër, vendin e tyre në zemrat rinore e zë dëshpërimi. Ky, si një përbindësh i stërmadh dhe i pamëshirshëm, arrin të mbush gjithçka me errësirë, të zhduk çdo gjurmë drite dhe ta zhys dal ngadal njeriu në vdekje shpirtërore, e cila më pas plotësohet me atë fizike. Nuk ndodh kështu për të gjithë. Ekziston një forcë që e lufton errësirën, por gjithmonë njeriu duhet të di ta gjejë. Ajo mund të jetë e veshur me forma nga më të ndryshmet, por thelbi është një. Krijuesi ynë, prania e tij në shpirtin njerëzor, përcaktimi i saktë dhe përmbushja e vendit që atij takon, është qëllimi i vetëm, i cili nuk mundet të përmbushet plotësisht. Sa do vite jetë të ketë njeriu, është i vetmi ushqim për nevojat e kërkesat e pafund të tij. Është i vetmi zbutës për shpirtrat njerëzor, që aq shumë vuajnë, pa e kuptuar as vetë përse. Përfundimisht, raporti i jetë botërinore nuk mund të funksionojë në një mënyrë të suksesshme, duke u plotësuar dy kushte. Përgatitja jetësore e rinisë, që me fjalë të tjera do të thotë dalje nga bota e përrallave dhe mrekullive, dhe e dyta, ekzistenca e qëllimeve dhe synimeve serioze për përmbushjen e të cilave do të shërbej vetë jeta. Megjithatë, jeta përsëri mbetet e bukur, e mrekullueshme, një mister i cili me kënaqësitë që të fal, arrin të zhduk çdo lloj gjurme, sa do të hidhur në shpirt. Nëna që e lindi, ja kryqi kur rëkon, sa shumë për ty të shmuan, sa gjake dhe sa lo, u delë në përbite, për ty i shtrejt i zon. Tje drita e kësaj bote, tje uj që shtëron, tje zëri që je on, tje drita e kësaj bote, tje uj që shëron, tje gripa e kësaj toke, tje zëri që je on. Gjake dhe salo, u derdë në përdite, për ty i shtrejt i zon. Tje drita e kësaj bote, tje uj që shëron, tje gripa e kësaj toke, tje zëri që je on, tje drita e kësaj bote, tje uj që shëron, tje gripa e kësaj toke, tje zëri që je on, tje zëri që je on.
problematika e të rinjve sot. Parat në duart e të rinjve. Mendimi i të rinjve. Parat që marrin nga prindrit janë burimi kryesor i të ardhurave që kanë të rinjt, por kjo do të thotë një shpuarje xhepi më shumë në familje. Është një shpenzim i vazhdueshëm i cili kryhet nëpërmjet një marrëdhënieje dhe rregulli të brendshëm midis prindërve dhe fëmijëve, por jo pak herë gjeneron në konflikt midis tyre. Është problemi i përhershëm që ka me prindrit, thot Aleksia, 18 vjeç, e cila merr nga prindrit çdo javë 700 lekë të reja. Por asnjëherë nuk biem dakord se sa është shuma që me të vërtet më nevojitet. Jo rrallëherë nevrikosem, aq sa nuk i marr as këto. Prindërit nuk kuptojnë nevojën time për të pasur edhe unë paratë e mia dhe t'i prish ato siç dua vetë, thot Petroja, 19 vjeç. Tani po kërkoj punë, por është shumë e vështirë, thot ai. Shumica e të rinjve në moshën 14 deri 24 vjeçare, moshë kjo në të cilën të rinjt nuk kanë ndonjë të ardhur sepse shumica e tyre nuk punojnë. Ata nuk janë të kënaqur dhe ankohen me paratë e xhepit që marrin nga prindrit e tyre. Me shumë pak kënaqësi, ata tregojnë për skenat që krijohen në shtëpitë e tyre, derisa të gjendet një zgjidhje për sa i përket shumës që duhet të marrin çdo javë. Sa lekë kërkojnë të rinjt? Një tjetër problem është edhe sasia e lekëve që kërkojnë të rinjt nga prindrit e tyre. Veçse nga kjo anë, askush nuk është i kënaqur. Më jepnin, thot Miranda, rreth 700 lekë të reja në javë. 300 lekë i mbaja për të shkuar në diskotekë të shtunën dhe pjesën tjetër për cigare. Erdhi një kohë kur fillova të merrja lekë nga portofoli mbi komodin. Një i ri tjetër pyet: "Kujtoni se ekzistojnë të rinj në moshën time që janë të kënaqur me paratë që marrin nga prindrit e tyre? Mua më japin 2000 lekë në javë, por më duket se jam i privilegjuar, sepse shumica e shokëve të mi përpiqen që ta nxjerrin javën me 500 lekë të reja. Nuk e di se ç'bëjnë ata, por mua kaq lekë që marr nuk më dalin. Për të shkuar një herë në kinema dhe pastaj në pub, duhet të paguash të paktën 400 lekë. Një herazi lind pyetja: "Nga dalin lekët që marrim?" "Babai im më jep vetëm 1000 lekë në javë dhe nga ajo që shikoj, atij as nuk i shkon në mendje për ndonjë rritje. Kam vendosur që të punoj gjatë verës", thot Klodi. Kur isha 16 vjeç, tregon Ilda 20 vjeçare, merrja 600 lekë në javë. Por kur mbarova gjimnazin, të them të vërtetën, po të mos pija duhan, 1500 lekë do të më mjaftonin. Të rinj të tjerë mund të thonë: "Nuk kam ndonjë kuotë fikse. Kur më duhet diçka e kërkoj nga prindrit ose kur i them babait tim se nuk më dalin lekët, ai më përgjigjet: As mua nuk më mjaftojnë." Çfarë thon të rriturit? Disa u japin fëmijëve të tyre çfarë ai u kërkon. Të tjerë bëjnë ç'është e mundur që fëmijës së tyre mos i mungojë asgjë. Ndërsa ka edhe nga ata që kanë një mendim krejtësisht ndryshe. Ja disa prej tyre: "Ne në kohën tonë kishim kumbaran, edhe 10 lekshin që na tepronte, e fusnim atje derisa të mbushej. Sot të rinjt janë shumë kërkues, i duan të gjitha për veten e tyre. Parat që u japim sot fëmijëve tan janë shumë. Prindrit tan, në moshën e tyre, nuk na jepnin pothuajse asgjë. Problemi nuk është vetëm ekonomik. Besoj se sa më shumë para ti japësh një të riu, aq më shumë dëm i bën. I jap djalit tim, thot një prind tjetër, rreth 800 lekë të reja në javë dhe mendoj që këto i dalin për shpenzimet personale. Unë i jap më shumë lekë kur e shoh të arsyeshme. Gabimin që bëm me gruan time e kuptuam tani. Ne e mësuam shumë shpejt fëmijën ton me lekë në përduar. Ajo mësua që të ketë gjithmonë para, shumë para, dhe i duket si padrejtësi kur ndonjëherë nuk ka. Si i sigurojnë të ardhurat? Sipas një ankete të kryer në muajin janar të këtij viti, në disa nga qytetet kryesore të vendit ton, del se shumica e të rinjve i marrin parat nga prindërit për dëfrim. Si i shpenzojnë? Pjesa më e madhe harxhohet për të bler cigare dhe për t'u argëtuar. Të rinjt e kanë bërë zakon tashmë që të mblidhen nëpër kafene dhe bare. Përparësi kanë djemt, ndërsa vajzat shpenzojnë më shumë lekë për libra dhe revista. Një pjesë tjetër shpenzohet për kinema, lojrat elektronike dhe kohët e fundit për internet. Disa të vërteta të dobishme. Le të themi dhe disa mendime të vlefshme rreth kësaj çështje. Nuk është e drejtë që të rinjt të mos kenë fare para në përduar. Mungesa totale, qoftë edhe një shumë e vogël të hollash, nuk është e mirë. Ajo mund ta drejtojë të riun dhe familjen e tij në probleme serioze.
Qeveria gjermane këshillon prindërit që t'u japi fëmijëve të tyre para për të harxuar. Instituti për mbarvajtjet familjare këshillon prindërit të fillojnë me 4 marka ose e barazvlesh me kjo me 3 euro në javë në mënyrë që kur të shkojnë në moshën 17 vjeçare, të marrin nga shtëpia 15 marka ose 12 euro. Ndoshta prindërit e ditëve tona mund të mos kishin në kohën e fëmijërisë së tyre para, ose edhe ato pak që kishin i kursenin për ndonjë kulaç ose kurabie. Megjithatë, ata duhet të jenë të ndërgjegjshëm se kohët kanë ndryshuar dhe janë krejtësisht ndryshe sot kushtet e jetesës. As ata vetë nuk jetojnë sot siç jetonin prindërit e tyre. Është fakt që mosdhënia e një sasie sado të vogël parash sjell një qëndrim ekstrem. Ekstremi tjetër është paratë e shumta të cilat i mbajnë fëmijët me vete për të blerë një sanduiç. Syri të sheh jo rrallë fëmijë të shkollës fillore që shpenzojnë ditë për ditë 100 ose 200 lekë të reja për të blerë diçka gjatë pushimit të madh. Këta fëmijë kur rriten do të kërkojnë 2 fishin e lekëve. Kështu të rinj mësohen të shpenzojnë shumë dhe janë më të tërhequr nga argëtimi. Është gabim i madh që të kultivohet tek fëmijët dhe të rinjt përshtypja se mund të sigurohet gjithçka në jetë. Jeta nuk na jep gjithçka që dëshirojmë, sepse ka edhe të papritura. Sociologët thonë se sa e keqe është mosdhënia e një shume sado të vogël parash për të rinjt, aq edhe më e keqe është dhënia e një shume të madhe lekësh. Shakespeare bënte një analogji për të dhënë idenë se paraja në duart e të rinjve është tamam si thika në duart e fëmijëve, e cila sa më e madhe të jetë, aq më shumë rrezikshmëri sjell për jetën e tij. Mungesa është e mirë. Me pak para në duar, i riu është i detyruar që të organizojë më mirë shpenzimet personale të tij. Ai u jep përparësi atyre gjërave që janë më të dobishme. Nuk shpenzon vende pa vend. Nuk blen çfarë t'i thot mendja ose të shkojë ku t'ja ketë ënda. Janë të shumtë fëmijët që për të blerë diçka duhet të kursejnë me muaj të tërë. Prandaj, duhet pranuar që të rinjt nuk duhet të kërkojnë dhe të kenë në duar shuma të mëdha parash dhe sidomos të kërkojnë ato në familje ku ka vështirësi ekonomike. Nuk ka rëndësi se çfarë bëjnë të tjerët, por e rëndësishme është se çfarë bën ti. Me paratë e xhepit që ata disponojnë, kanë ndjenjen dhe përgjegjësinë e pavarësisë. Por jo ama të ndjen krejtësisht të pavarur, sepse akoma nuk janë të pjekur për të qenë të tillë. Gjithashtu, pedagogjia na mëson se parat nuk duhet të shtohen ose të paksohen në varësi të sjelljes së fëmijëve. Ato duhet të shtohen me kalimin e kohës, në mënyrë të tillë që më vonë kur ata të rriten, ta marrin vetë përgjegjësinë për shpenzimet e tyre. Përsëri, pedagogjia na mëson se parat duhet të jepen rregullisht dhe çdo javë. Shuma nuk duhet të ndryshojë papritur dhe mosdhënia e parave nuk duhet të konsiderohet si ndërshkim. Një rol të rëndësishëm luan edhe shoqëria. Kur të rinjt kanë shok të pasur ose shoqëri e cila nuk është shumë e edukuar për sa i përket shpenzimeve të ndryshme, tërhiqen edhe ata duke bërë të njëjtën gjë. Nëse nuk mundni të ndryshoni mentalitetin e tyre, është e mira që të zini shoqëri tjetër që i përshtatet mundësive tuaja. Si përfundim, mund të themi se zakoni i të rinjve për të pasur ca lek në xhep nuk është i keq, por duhet një mas. Kjo mas do të jetë gjithmonë e drejtë, kur të dy palët, si të rinjt ashtu edhe të rriturit, të ndërgjegjësohen për të mira dhe problemet që mbart ky zakon, në mënyrë të tillë që të bëhet e mundur edhe shmangja e keqkuptimeve të ndryshme që mund të sjellë ky zakon në familjet tona. Vini e Krishti do të shkojmë me krah, do themi predikim që zimi na fal, na preqi dhe u me dëshirë të zjarr, dhe ne unisëm me agimin në mëngjes. Ky ishte dhe emisioni për ditën e sotme. Në emisionin e sotëm folëm për jeta dhe bota rinore, flirti, parat në duart e të rinjve. Ju rikujtojmë të na ndiqni në FM 88.5 MHz në Tiranë dhe Durrës, FM 88.7 MHz në Korçë, FM 93.4 MHz në Elbasan, FM 98.7 MHz në Fier. Gjithashtu mund të na ndiqni në faqen e websajtit radiongjallja.org. Miru dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Si vish në pata të e na, po
Dëgjuat emisioni Zëri i Rinisë. Me sa